Ja ku kthehem sërish në studion e programit të Mëngjesit për të zhvilluar bisedën e radhës ku do të flasim për 10 vjetorin e festivalit Sfikos, një festival i filmit të shkurtër. Për këtë temë ne kemi ftuar drejtorin e festivalit Florim Brajshori, mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëmëngjes. Kemi ftuar Ana Ferstand, producente. Guten Morgen, mirëmëngjes. Guten Morgen. Edhe Shqipran Gashi, koordinatori i festivalit. Mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëmëngjes. Filloj me juve, drejtor, sa ka qenë rrugë e vështirë për të arritur deri në këtë 10 vjetor të këtij festivali? Ka qenë 10 vjet, është 10 vjetore. Ka qenë rrugë gjatë, mirë po me bashkëpunimin e mirë që kemi pasur me zotëri Isa Kurtisha nga Kosova, edhe shumë producent tjetë që kina përnu që 10 viteve. Ka qenë vështirë, mirë po tash festivali vetë me ka marrë rrugën e vetë, dhe është kënaqësi, dhe më thonë, të festojnë 10 vjetore. Mirë, të flasim pak më shumë rreth këtij festivali. Mbahet do të thotë në Zvicër apo jo? Po, festivali mbahet që 10 vite, që 9 vite, tash është viti 10. Mbahet në Basel, ku është edhe një qytet multikulturel. Festivali deri tashmë ka qenë në Ballkan dhe Gjuhëfor Gjerman, ndërsa si vjet domethënë kemi një rësi për publikun dhe kemi bërë që 14 shtetet marrin pjesë festivalin tonë. Cila ata do të jenë ato përveç Kosovës që do të jetë pjesë saj? Përveç Kosovës tash të cekët 14 Gjermani, Francë, Zvicër, nga Ballkanët do të jenë Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Bosni, Serbi, Poloni, Çeki, Spanje, Hungari, këta do të jenë domethënë 14 shtetet që do të ka për atyre shtetet që nuk e ka një orën dhe Kosova në po, ka dhe do tjetë kjo një mundësi e mirë. Po, është edhe një filozofi në vetë festivalin që kime vendosë me ekipin, që të kime edhe benë dhe me thonë që nuk e ka një ofta dhe Kosovën, ku do të ftohen gjithë ambasadart e Evropës, dhe me thonë të ata filmat që do t'jenë të natë, do t'jenë edhe ambasadat aty në, dhe edhe neve do të mundohme dhe me thonë të prezentojme dhe Kosovën nivelin e njëjtë, të më thonë, si Zvicra, Gjermania, ato do të konkurojnë gjitha shtetet. Dhe është detyra edhe obligimi i çdo ambasadës që të përcjellë shtetin e vetë me një film, ato do të lajmë risi, të më thonë, edhe televizionit ju, kur të jeni prezent në të shifën, se që kemi përgatitur. Pa tjetër. Ana është zvicrane, është producente në festival, si është të punosh me shqiptarët në këtë rast? Mi finë të të ndumi të Albanon të zonë në abet. Ja, es ist sehr spannend. Die Leute sind sehr, sehr offen und sehr warmherzig. Ich habe sehr viel gelernt. Die Kultur ist wunderbar. Und ich lerne ein ganz ein bisschen Albanisch. Und ja, wir steigern unsere Arbeit und wir sind alles wie organisierter. Es ist schön zu sehen, wie das Festival wächst. Und ich freue mich auch auf dieses Festival. Ana për të dush rolin ne për kthyesit në këtë rast. Ana thotë që i pëlqen të punoj me të bashkëpunoj me shqiptarët se edhe janë shumë të hapur, domethënë janë shumë komunikativ dhe kanë një zemër të ngrohtë edhe janë gjithmonë të gatshëm të ndihmojnë edhe të zhvillojnë scenë të reja. Sikurse që është Sfikosi edhe në Sfikos e kanë gjetë vetën që mundet me mësu shumë. Mirë. Qëfar do të ketë sot, qëfar programi do të ketë sot në Sfikos? Ja, sot, sa dhe është të më thënë, djekë, kemi pas kampanjen, e kemi hapër, dhe më thënë, kemi fëtuar gjithë mësa pjesë marqët që kanë qenë 10 vite më radhë në Kosovë, kjo ka qenë edhe ideja se që ishme para 10 vjetë me Isa Kurtishëm, e kemi themelu zë bashkë festivalin, kemi pregadit për themelimin e festivalit, dhe për atër kemi vendosë që tje mund tjetë në kinemon ABC, ato ku patëm vendosë fillu punën, kemi pas një kampanje, kemi fëtuar gjithë pjesë marësit që kanë marë pjesë, tje që 98 persona dhere tashme kanë nga Kosova kanë marë pjesë në festivalin tonë, të i farin dëru publikisht edhe ambasadën e Zvicrën, qëla në ka mundësu gjithë mund pa asë një problem të kemë vizat, se ka qenë kohë shumë shumë të fështira për punën e vizat. Edhe të bënëm një kampanje, e kemi fëtu edhe njerës që në kanë dimu në festival
Ministrinë e Diasporës, Ministria Kulturës, televizionet cilë në kanë përkradhe, pashtu edhe qenë në kinematografikët të Kosovës, ku e kemi edhe si shtëpinë tonë, ku gjitha vjetë filmat e nga Kosovës, që janë filmat të ri, ata mundohëm e të i marëm dhe të blasojmë edhe në tregën e Zvitrës. Përveç festivalet tonë, mundohëm edhe të ndihmojnë artistëve shqiptarë dhe për festivalet tjera. Mirë, festivali është i metrazhit të shkurtër, dhe sa filma gjithsej janë prezent, ose kanë qenë prezent aty? Nëse filma kanë qenë, jo, më tash, si gjdo vit i kënë pas, që të mund ka 14 filma, dhe më thonë të laborizesh për 10 vjetë koti, si zakonisht që të mund 14 filma. Na planifikojmë tash në të armën, ndoshta dhe ndryshojmë pa konceptin tonë, kështu që... Qërë është ka kaluar 10 vitë dhe duhet po, pa tjetër. Në menduar për ndonjë ndryshim? Po, ne jemi vërtet duke menduar në këtë punë, po për vitin jubilar kemi vendosur që ta mbajmë ende ashtu, vetëm ndryshimet që ka qenë që kemi zgjedhur dhe qytete të ndryshme të marrin pjesë aty, edhe të konkurrojnë me filmat e tyre më të mirë. Në bazë të çfarë kriterave janë përzgjedhur filmat? Sigurisht ka pasur interesim të madh për filmat. Për përzgjedhje kemi ekipin të veçantë. Gjithmonë është në çdo festival e ka dhe një jury e cila përzgjedh seleksionimin e seleksionues të filmit, ata e përzgjedhin, kemi tema domethënë ku janë tabu që mos në festivalin të mos të marr pjesë, kemi disa rregulla, ndërsa janë seleksionues të cilët i përzgjedhin. Tash ka ardhur një kohë shumë më tepër, domethënë 4 vitet e fundit, shumica e përmenën e në festivalin tonë kanë konkurru 2.000, 3.000. Mojë me thonë që edhe të nga konkurrojmë me paket. Para 3 vite kishëm 2.300 filma për një moment nga kanë ofru, se kanë hapë shumë agjensione se dhe të ofrojnë filma me paket vetëm me zgjedhë. Edhe të bëjmë program, dhe rësona kena pas një jurit veçanë që ne kanë seleksionu filmat. Se kena pas pak shtete dhe kena pas mundësi të si janë filmat më të mirë. Një të veçantë në festivalin tonë mund të cekë që dy filmat që kanë konkuru në festivalin tonë, mas një kohë shumë shkurt kanë marrë pjesë në festivalin në për Oscar. Është filmi Shoke, këtu kemi tenë edhe me Shrejfin. Kanë marrë shmim të na, tani pasaj... Ka qenë një lider filmat më të sukses shumë dheri tani? Për shqiptarë, po, ana kena pas edhe filmat tjerë që kanë marrë Oscar, që kanë qenë maherë të na dhe mas 2 dite vetëm kanë marrë në filmin Oscar. Do më të kanë marrë shmim e Oscar, kështu që jemi ndi shumë komat edhe falendrojt gjithë më në jurin, që më kena pas shumë profesioniste, edhe nga Kosova kemi pas jurin, Isa Qosën, Akim Sopin, dhe shumë, ka qenë edhe Albin Zharko, dhe kam marrë gjithmonë, ka një nga juri, nga Kosova, që gjithmonë e kanë dëshmu vetën, që kanë vlesu shumë mirë, pas shumë, mas e këmë përfëndu festivali jonë, kanë marrë shumë qmime, dhe më të nga dhe në arenën festivalet e tjera. Mirë, Ana, sa e këna që ti me realizimin e filmave shqiptarë, në këtë rast? Vitu fritë në pisëm i denë, me ndviklëm këndë filmin, këndë und den Regisseur aus Kosovo. Den Film hast du gesehen? Ich bin sehr begeistert. Die Filme sind sehr gedacht, also die haben sehr viel Hintergrund. Was ich spannend finde, ist einfach, die Filme sind nicht einfach so wie die Hollywood-Filme, wo man einfach sitzt und wirken lässt, sondern man hört sich den Film, man sieht sich den Film an und man hat sehr vieles darüber zu studieren, man denkt sehr viel nach und das finde ich sehr wichtig und sehr schön. Ano do që filmet e Kosovës kanë gjithmonë një farë historie në bazë të sajnë, se nuk janë sikur filmet e Hollywoodit që kanë diçka të parapam kështu, apo që kanë zbulu diçka prej vetvetes, kështu që filmat e Kosovës kanë gjithmonë një send prekse dhe kanë diçka që e ndjen edhe gjatë asaj kohës kur e shikon filmin. Sa filma do të janë shqiptarë në mesin e këtyre 14 filmave? Për filma shqiptarë do të janë 2 deri në 3. Domethënë nga Kosova do të jetë një.
nga Shqipëria. Cilë do t'jen ata filma? Edhe këta do më thënë njën. Nuk se bënë më në. Ashtë do më thënë nga Kosova një, nga Shqipëria një, tashë në Akademin do më thënë e Macedonisë, presëm edhe një film që është të përgatit. Në shtetën Macedon, ose një film nga Macedonia, ose një shqiptar. Dhe më thonë këta jenë të tjenë të filmet shqiptar. Dhe gjitho shtetë në festival të tjenë gjitho shtetë nga një film. Se gjitho shtetë dhe prezentan, gjitho filme prezentan shtetën e vetë. Qëfar drisie tjetër do të ketë këto 10 vjetë festivali? Rësi tjetër, më mirë, ndërsta këshme qenë të kërë vjenë televizion një uvë direkt, edhe dhe t'ju silë në rësi direkt. Do të nuk një zbuloni për shikuesi ta në programit dhe gjesit. Po, tash, më thonë, gjitha sen ka në qysh nga filozofia festivalit, ashtu kemë edhe gjitha gjo kemi ndryshuar. Edhe vendin ku ka qenë gjithmonë, kemi ndryshuar se kemi jubileum, kemi mësafirë shumë special, kemi shumë publik, dhe më thonë që vetëm tash më deri, tash vetëm janë rezervu vendet për festivalin. Do tjetë në mërtë madhë të atyre që do tjenë pjesë? Deri tash shumë, dhe më thonë që në kanë rezervu vendet, se jënë 14 shtete. Gjitha shtetë do t'jallem edhe vendet të rezervuame, edhe mas ndojnë do t'ket edhe after party, që ka shumë special që në kopohëm do njëherë. Kemë e në pregatit tashme një vjetë, nga janarit tëri në nëto gjitho vikend të akumë dhe përnojna për festivalet tash për gjithit të artës. Mirë Shqipran, jeni pjesë e menagjmentit të festivalet. Jeni në rrugën në drejtë? Si menagjment? Sigurisht që po, prej më flasë për vete këtu kom bo një përboj shumë të mirë edhe më kam dimu edhe në punën time që bëj. Do më thonë në ndje vetën shumë mirë në Svikos, jam që 5 vite pjesë e Svikosit dhe tash ma mund thëmë që jam gati edhe pjesë e sajnë. Kështu që ndje vetën shumë mirë. Mirë, edhe për fund, qëfar do t'ju thoni të gjithë shikuesve që për në ndjekin për mes programit në gjesit? Rektor. E shikuesve është shumë e vështirë t'ju thonë nga Kosova që t'vinë në Svitër. Mirë pa i fëtaj e... Pekë është studentat dhe artë dashtët në Zvicër, në Gjermani, në Francë, ku dhe që janë, që në vizitojnë. Êshtë mundësi shumë e vështirë për gjithë të iftojnë, më mirë po me shumicin e shoqatave dhe artë dashtët njifemi. Ata i falendrojnë, do me tonë, publikisht, që në kam për cilë. Dhe një gjithë që krenohme meve me festivalin tonë, me filmin tonë që kemi arritë që në Svicër, si do mështë në Gjermani, që t'i ofrojme një kulturë mes filmit, dhe kemi kontakte shumë të mira, kemi arritë kontakte shumë të mira që në një festival, dhe më thamë që konkurrojnë edhe shtetet tjera dhe ato... Sigurisht, për të ka filmat të ndryshme nga vendet të ndryshme, ku do të mësohën edhe kultura ndoshta. Ama një gjo që është me fështirë dhe me mire që në Svicër, një vend ku mifet, ato... Në një festival ku në shqiptarët, një prava vje kemi shqiptare, aja është më një krenar shumë, krenari shumë. Keni menduar që të mbanin dhe një vit në Kosovë, të festival? Êshtë shumë shtirë, është shumë mund të bëjna, kemi menduar me isen që të bëjmë disa filma, të sjedhëm këtë fitus, mirë po e hupë edhe efektin e vetë, se atje të gjithë kur të konkurojnë e din që në Zvicër, është të shtetë Zvitranë, është si në pas standartëve zvicrane gjitha festivale dhe po të largësh në vendin tjetër është shumë fështirë, mirë po na jenë atje, na shqiptarë të profesionë edhe në Zvicër. Si ku në Prishtinë si atje, me e mirë është që shqiptarët nga Kosova ka një shpit vetë në Zvicër. E që duke më si ndo është ta punën e tyre ta shfaqin edhe pse ju t'ju shpërblet punar. Gjithmonë e kena ba kështë edhe qëllimi që të ndimojnë edhe artë shqiptarë nga Kosova ose Shqipëria e Macedonia. Shqipronë, se keni dishka për fund, Ana? Poj, unë për vete do thoshta që se cilë që ka interes për artën shqiptare dhe artën e gjithë kulturave të ndryshme, unë të mjerë pjesë në festivalin tonë aty që edhe të ndjenë vetën pak, sa do pak shqiptare së thëmë të ndjenë vetën krenar me ata që kanë prodhu shqiptare këto filmat e tyne. Okej. Ana, a ka dishka më të? Në basë në këtë letë, në basë të zarmë.
glaube, er hat alles gesagt. Okay, danke. Faleminderit që ishit pjesë e programit Mëngjesit sot. Ju dëshiroj punë të mbarë dhe sukseset në festival. Gjithashtu. Edhuroj që të bëni 100 vjetorin në këtij festivali. Faleminderit edhe nga televizioni ju, i cili ne kemi partner edhe në festivalin tonë. Gjithmonë na ka përkuar, faleminderit shumë. I përshëndes gjithë publikun që do të shikojë Radio Televizion e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur miq, do të vazhdojmë me një material tjetër pas kësaj bisede. Sipas një studimi të ri, disa libra që ruhen në Harvard janë bërë nga lëkura e njerëzit. Madje thuhet se lëkura është marrë nga njeriu sa ka qenë ende gjallë. Mirë po, kohëve të fundit ka filluar puna e intenzive, themi ashtu, për studime më të thella.